des autres, que com es bascua en història, red causa vetra, de me bascimin et ti, ca pert mundul poștien et teces, lărgimin et teces, de ca apu rugăm de përparimin të ti. Shtu e odhen diktaturën, shtu e apën rrugën Shqipëris për të bërë si gjithë Europa, shtu e odhen të shuën në NATO dhe e oqën visa për qytetarët shqiptare. Kur më parë, këtë qënimi për të armë e tonë, për të ate e qëto shqiptari, për të ate e stime tanë, për plera tona si kom dhe shoqeri, nuk ka qenë përmbedhur në një krusht kaq të vogël, banditësh, oligarkësh dhe politikanësh kriminel dhe krye e diramat. Prandaj, kjo kaos kombëtare dhe europiane do të zgjidhe si që ka zgjidhur Shqipëria dhe Shqiptarët e Bashkuar me plera, me besim, me kurajo, për vetëm dhe vetëm pasi të rëgoj shkaktarin e kësaj zezane, autorit e Shqipëris, dhe Shqipër e ti, dhe i pasi në ti dhe Shqipër, Ramari! Ramari! Përgjigja ti është të ju vjedh 10 herë më shumë, 30 milion të kuraza, 300 milion të minat për tërën, kjo është përgjigja e dutit, kjo është përgjigja e panditit, Ramari! A mund e shqiptarët të pranojnë të përgjigje? Shqiptare të pranojnë shtabrin e krimit, a e pranoni ju? A e pranoni ju? A e pranoni Shqipria? A jeni ju sklevën krimit? A jeni ju dene dhe krimit? Sigurisht jo, ne jemi Shqiptare dhe Europas, ne do të mundi krimit, ne do të shpori qeverin e krimit, Ramari!
që lufton për pukën e gojës e fmive të ti. Asë gjë, dikë të Shqipëri, nuk mund të ndaj, kura e me Shqiptare të pastuar, që luftaj për njëri, për demokraci, për Shqipëri, si gjithë Europa, si gjithë Europa, si gjithë Europa, si gjithë Europa. Kriminelet dhe ajinëve që shkojnë parë të cizë gradohen. Sot Edi Rama u këtyre në vendin e krimin të zisht. Aty ku më kanifikon, tjemi edhe shekullit 300 milion euro, 500 milion euro, politikove të rrugë fushore, parate në dushme shqiptarë, parate prindeve shqiptarë, parate e pensionisme shqiptarë. Dhe krimi tjetër, socialist në zhjan, ku i keni intelektualët, ku i keni militantët e vlerave socialiste, ju ka sjerë njeriun që u lërgua e urve për neve strategjik për shpuntërën e bëndëve kriminale. Ju ka sjell kandidatin për burg të dosjes 184, Pierin Dreun e krimit, mikun e ti. Kjo është oferta ju e ti për nesër. Kjo është oferta Ramës për Shqiprin. Ramaj! Nuk mund pranojmë dhe nuk do të pranojmë kurrë shilën e tiranisë krimit. Nuk mund pranojmë kurrë monismin, procesin kriminal që t'i ofrojë shqiptarëve në vend zgjedhjeve të lira të ndeshme. E gjithë PTA jonë bëhet për zgjedhje të lira të ndeshme. E gjithë PTA jonë bëhet për vlera europiane. Nuk mund pranojmë Edi Rama dhe bandën e tij ta mbaj për herë të mbyllur derën e Europës, sepse ajo është shpresa jonë. Ato janë flera tona, rrugën tonë të Europës do të hapim. Ramaik! Vlezër e motra, mos lëndoni oficerët e policisë, mos prekni asnjë oficer policie. Vlezër e motra, vlezër e motra, zonja dhe zotri, djemë, mos i prekni me dorë, sepse hiqë 2-3 servil t'i kriminuar, edhe pse buzët e tyre nuk e thonë dot, mendjet e tyre mendojnë, unë i jo këta burra dhe gra, ka punuar me ta, kemi mundur drogën, kemi hequr vizat, ata nuk flasin, por shpirti tyre këndon, Rama ik, Rama ik, Rama ik. Vlezër dhe motra, kjo pra me dy fjalë është beteja. Edi Rama erdhi deri këtu, sepse vodhi votën tuaj, vullnetin tuaj, kështu kapi parlamentin, kështu kapi qeverin, kështu shkatroj gjukatat, kapi prokurorin, shërbimin sekret, kapi qida pushtetet, nështroj mediat dhe mendoj se ja hodhi lumit. Nga 20 milion të kunazare, 300 milion në milot padren. Kjo është pacipsia e pushtetit pa kontroluar. Këto janë gjëmat e gjithë pushteteve në një dorë. Prandaj Europa i ka ndarë. Dhe ne do t'i ndajmë me kushtetut, me votën tuaj, me një parlament që punon vetëm nga vota juaj dhe jo nga diktati krimit, me një apo dy dhoma si që do të vendosni ju, me paracim dhe ndarje të pushteteve dhe zgjedhje të lira të ndeshme, do të hapim rrugën e bllokuar, do të çelim horizontin e shpresës, të miqenies, të zhvillimit, të
të punësimi, të ekonomisë që punon për ju. Kjo është Shqipëria që ata duan. Shqipëria e një horkriministri, e një hajduti, ku vetë burimet ndërkombëtare citojnë se ka 200 milion euro pasuri. E shejkut Surrenit që është shkëputur tërsisht nga realiteti. Ku foma politike rilindjes, sot me zile zonte dhe plagjaturën e Alpin Kurtit nga Lezhë, sepse ja keni tridhur këllqet, sepse sa do t'i mbylli veshët, i oshti në kokë, firja e një populli sovran, Ramaik. Firja një populli, i cili mbeti në këmbë, u zgjua, u vetisua, u bashkua, sot nuk ka forcë që ndalë për të marë në dorë fatet e ti, Ramaik! Bashkë do të ndërtojmë një kontratë europiane të bashkëtesës. Aty do të ketë vend për gjithë e të gjithë njerëzit e dinjitetshëm do të jenë nderuar e të respektuar. Pavarësisht prej bindjeve të tyre politike, demokratë, socialistë, gej, gjetosë, myslimanët, krishterë, të gjithë shqiptarë bashkuar në një kontratë e vlerash europiane, ku kur më puna e ndeshme nuk do të përdoset e nuk do të taksohet për të nxjerrë jashtë tregu, ku kur më i dopti nuk do të goditet e drejtësia të mbrojë në vend që të ndëshkojë kriminalët dhe politikanët e lidhur me krimin. Por që t'i japim rrugë kësaj kontrate europiane, vlezër dhe motra, Betea duhet quar deri në fund me fitoren e popullit bashkuar, Ramaik! Tani ju lus një minut heshtje në ndërim të vlezërve dhe motrave tona besimtarë në agjërim. Zoti ju apranoft, e shpërbleft sakrificën tua ynore, e ktheft atë në dritë e bekim për gjithë Shqipërinë e çdo shqiptar. Respekt tyre, vetëm një minutë, ti bashkojmë dhe ne lutje tona, që Zoti i Madhërisht ta bekojë këtë shoqëri, këtë kombë, e ta pastrojë nga vesi. Një minutë heshtje dhe lutje.